Një tjetër kandidati i PD-s, Ali Beaj, tërhiqet nga gara për zgjedhjet e 14 majit. Bëhet fjalë për kandidatin e Krujës, Sabah Sheta. Vendosa të mos bëhen pjesë asnjë farse, ka thënë Sheta në reagimin e tij pas tërheqjes si kandidati i PD-s për zgjedhjet lokale. Ja se çfarë shkruan ndër të tjera Sabah Sheta në reagimin e tij. Të ditë ka marrë me qindra mesazhe mbështetje nga demokratë dhe qytetarë që duan një drejtim të ri për Krujën. Nga njëra anë jam djerë i nderuar për besimin e tyre, por nuk mund të lë pa përmendur pjesën e dytë të mesazheve nga qytetarët. Ata shprehin keqardhje që opozita është e përçarë duke i dhënë sërish shanse Edi Ramës në Kruj. Kam reflektuar këto ditë dhe kam vendosur të mos bëhem pjesë asnjë farse politike, të mos i shërbej përçarjes demokratëve dhe qytetarëve të mi. Atyre që na respektuan ne si forcë politike dhe na votuan masivisht në 25 prill 2021.